Luizi kalon ditën me vajza të ndryshme. Kush është vajza në foto? Çfarë po përgatit Luizi? Mendohet që janë Jori dhe Dea Michelle, por nuk kemi të sigur se çfarë do të jenë duke kurdisur, edhe pse Chiara Tito nuk është me ta, nuk duket në asnjë cep të videove dhe fotove që qarkullojnë. Le të presim në ditën e vijim të shohim se çfarë do të ndodhi me Luiz Ellin dhe vajza që ai her pas herë publikon, por sigurisht mund të themi gjithashtu se ai mund të jetë i zënë edhe me klipe muzikore dhe dihet tashmë që Jori është një ndër modelet më të dashura dhe të pëlqyera nga publiku shqiptar dhe kështu që mund të jetë një alternativë mjaft e mirë për të qenë pjesë e klipeve të tij.